here is a team from Montenegro, Serbia and Macedonia team. Këtu ka skuadra nga Malizi, Maqedonia e Veriut dhe Serbia. Jemi përpjekur të futemi brenda kësaj ndërtese, pasi nuk kemi saktësisht një informacion nëse ka viktima apo njerëz në ndërtesë. Natën e kaluar qeni im nuati diçka, por nuk e dim me saktësi se për çfarë bëhet fjalë. Megjithatë ne po vijojmë të kërkojmë dhe po përpiqemi të futemi brenda kësaj ndërtese. Por ky proces është shumë i vështirë, pasi ndërtesa është e gjitha e shkatruar, shpresoj shumë që ta realizojmë këtë.